Në ambientet e Galerisë Arteve Pamore Nikolet Vasia, ditën e djeshme në orën 17, u hap ekspozita fotografike e ish basketbolisti dursak Ilia Gjako, në kuadër të 100 vjetorit të klubit sportiv Teuta me titull Basketbolli Dursak Ndër Vite. Rrugën e historisë të sporteve në qytetin tonë e çeli emri i shoqatës Teuta, e cila debutoi në shumë disiplina sportive si futboll, not, lojra me dorë. Respekt për gjithë kontributorët të sportit bukur të basketbollit. Qytetin e Durrësit mund ta quaj pa frikë dhe Universiteti i Basketbollit Shqiptar, ka qit breza basketbollistësh, ka qit basketbollistë quar, po mbi të gjitha ka i tifozëri të zjarrtë në adresë të lojrave me dorë dhe në mënyrë speciale të basketbollit. Ilia ka bërë një punë lavdërueshme, cilën ne do ta shohim tashi. Ndoftë në vitet që do të vinë, do të ketë mundësi ta plotësoj edhe me këto vitet e fundit që i mungojnë këtij albumi. Por gjithsesi është një punë lavdërueshme, është një bazë e mirë për çelën e ekspozitave të tjera në vitet të vazhdim. Edhe një herë përgjigjemi për punën. Faleminderit gjithëve që jeni sportdashës të basketbollit, respektet gjithëve ju që keni kontribu për basketbollin pa interesa. Durrësi është dalluar vazhdimisht për sa i përket sporteve me dorë dhe veçanërisht basketbollit, dhe unë kam qenë një pjesëtar i ekipit të basketbollit me të rritë, me të cilët kam dalë 4 herë kampion. Pastaj karriera ime e basketbollit vazhdoi në universitet, duke e lanë një brezi tjetër i cili përsëri vazhdoi të jetë basketbollist. Ne nuk kemi as gjë tjetër, ne kemi vazhduar traditën e brezave të tjerë më të vjetër, duke filluar qysh me mjeshtrin e madh Niko Herceku, Napoleon Vallë, Salvatore Sotiri, Lio Dolani, Spiro Rumi, ka aq shumë shtret e rekën e tjerë, ka aq shumë basketbollistë sa është doshta nuk mund t'i përmend dot të gjithë. Për arsye sepse secili ka lanë kontributin e tij modest dhe ka nderuar qytetin e Durrësit, basketbollin, rinin dursake, tifozët të cilët i kemi pasur vazhdimisht për krah. Dhe unë nuk e di e ndjej veten shumë të emocionuar, sepse kjo është një diçka e para dhe mjaft e bukur dhe domethënëse, njëkohësisht duke i lanë edhe një mesazh edhe brezit të ri që të vazhdoj sportin e basketbollit. Unë jam shumë emocionuar që gjendem sot. Nuk e di, është një emocion i veçantë, jam Besa e Femi Hykës, ka qenë basketbolist në të parët në Durrës me të gjithë shokët e vetë, trajner që i ka dhenë shumë sportit, ka gjithë jetën që vetëm, dhe më thënë, në shpi ishte vetëm basketboli për të, dhe kur shoh që qyteti Durrësit ka mirënjohje për të gjithë sportistë të cilët janë shumë, i kanë dhenë vlerë dhe emër këti qytetit, me thënë drejtën bëhet dhe mramal, kur shoh gjyshin, dhe brezat që ka kaluar ndër vite. Një eveniment i thjesht, por mjaft domethënës dhe me kujtime të mrekullueshme, shumë të bukura që rinia sot duhet t'i shofi, duhet t'i vlerësoj. Kjo ekspozitë sot duhet jetë edhe një domethënie për brezat sot, që aktivizimi i tyre në sport do t'jetë akoma më i madh, do t'jetë shumë i larmishëm dhe më vjen keq që rinia sot nuk ka as ambiente, as mjedise dhe noshta edhe vende ku të arktohem sadopak. Pas çlirimit në kuadrin e unifikimit të emrave të ekipeve sportive si Partizani, Dinamo, Lokomotiva, u bën emra të përgjithshëm në kampin e lindjes. Kështu, edhe emri i sportit dursak u emërtua Klubi Sporteve Lokomotiva. Në siglën e këtij emri, Lokomotiva deputoi me dinjitet në të gjitha kampionatet e vendit. Autori në këtë ekspozitë na sjell kujtime shumë interesante me anë të fotografisë të fazave që kaloi sporti jonë ndër vite, ku spikasin ikonat e basketbollit dursak. Napoleon Lalla, Luci Pekerdheli, Ramazan Njala, Julieta Veterniku, Dimitraq Goga, Niko Ersek, Kaliroi Riza, Niko Profkola, Nusret Reka, Olimpi Grashi, Vladimir Regaraj, Diktere Mustafaraj, Ramazan Beja, Gjon Luli e shumë të tjerë. Dëshire hershme, dhe më dhanë, që kur kam lanë, dhe më lukërë e sportit, kreo është një ekspozit, ku gjithë ata që kanë lujtë para neshë, neve, nosha dhe tjerë që ne ja rritëm të shti, të kishin një vend, dhe më thonë, në qytetin e Durrësit, se pa një ekspozit dhe pa një album harrohen. Qëllimi profesor ka qenë që to njerës që kanë lujtë në gjollë, kanë lujtë në shi, po të shikosh ka fotografi që janë zbathë në gjollë të ke lujtë,
të përjetohen në përjetësi, se të ke qenë pjesë e bibliotekave albumi, do thotë ja si herë nuk i humë, askush i nuk humet, por do të gjej vetën aty, do të gjej nipi, stërnipi, fëmija, motra, baba, edhe me radhë. Ekspozita pasqyroi një periudhë të caktuar të historisë së basketbollit tursak, i cili për kohën mund të thuhet me plot gojën që ishte një nga shkolla për të gjithë vendin. Sot, qyteti i Durrësit është kthyer në qendrën e basketbollit shqiptar, ku ekipi i UTS, përfaqësues i qytetit, dhe ekipi privat Goga Basket i kanë sjellë qytetit kampionate, Kupa të Republikës, Superkupa dhe në aktivitetet ndërkombëtare të UTA Basket në edicionin 2018-2019 ishte finaliste në Ballkan League, ku zuri edhe vendin e dytë. Një rezultat historik, jo vetëm për qytetin, po për të gjithë basketbollin shqiptar.